Përshëndetje të nderuar shikues, me familia ime po takohemi edhe sot për të trajtuar një temë shumë aktuale, mund të themi, çdo dytë që e takojmë, mund të na thotë që kanë probleme me gjendrën tiroide, me hormonet dhe të tjera. Sot pra do flasim për gjendrën tiroide, me të ftuarin tim për ta trajtuar pak më gjërsisht se faktikisht çfarë shkakton këtë sëmundje, cilat janë simptoma, ku duhet brengosemi, llojet që mund t'i kemi sëmundje që shkakton gjendra tiroide. E shumë çka tjetër do ta diskutojmë me doktor Genc Shala, internist, endokrinolog, që do t'jetë pas pak në studio me ne. Po ashtu do t'a kemi edhe një mendim të nutricionistës me pas se sa ushqimet kanë rëndësi në shëndetin tonë për t'i kontroluar dhe menaxhuar edhe hormonët dhe gjithçka tjetër që ka të bëjë me shëndetin. Andaj në pjesën e parë, si çdo herë edhe sot do e nisim me një këshill, ndërsa në pjesën e dytë do takohemi me disa materiale të përgatitura nga kolegja ime Blerina. Takohemi mbas pak në studio me doktor. Përshëndetje për të gjithë, unë jam Erita Demiri Demulli, ginekologe obstetre, sot me ju do të flasim lidhur me planifikimin familjar. Planifikimi familjar nuk kupton vendimin që një qep bashkëshortor vendos për numrin e pasardhësve të ti, kohën kur do të vinë ata pasardhë dhe distancën me dysë atyre pasardhësve. Ditët e sot vëmë si mjet të planifikimit familjar kemi të shumëta. Prandajna, si cilit pacient i rekomandojmë një mënyrë adekuate për moshën edhe mënyrën se si pacienti dëshiron të mbrohet apo dëshiron të planifikojë një fëmijë të ardhshëm. Është e rekomanduar nga të gjithë ginekologët obstetër që planifikimi familjar të jetë një temë e cila diskutohet në fëmirin në shkollat e mesme të larta, ku të gjithë të rinj të jenë të informuar lidhur me planifikimin familjar lidhur me shtazanin si dhe lidhur me mbrojtjen nga një shtazanie pa planifikuar. Në kuadër të planifikimit familjar hin edhe ndërprerje një shtazanis që paraqet mënyrën më të keqe të planifikimit familjar. Në këtë kontekst duhet të ndërlidhë që të këtërinjet tanë të informohet në lidhur me mbrojtjen kundër një shtazanie të pa dëshirushme. Si mjetë kundër një shtazanie, ne i quajmë një emër mjetë kontraceptive. Kuadër planifikimit familjar, ne edukojmë mënyrat naturale, se si një femën dhe si një qef duhet të mbrohet nga një shtazanie e pa planifikuar, që paraqet një siguri dikun deri në 65% të rasteve. Barra në këtë kontekst i bie zakonisht mashkullit, për shkak se është metode cila kërkon që në periudën e marrëdhënieve seksuale të bëhet ejakulimi jashtë vaginës. Mjetet kontraceptive mund të jenë mjetet kontraceptive hormonale dhe jo hormonale. Zakonisht mjetet kontraceptive hormonale përmbajnë hormonet estrogen dhe progesteron. Mund të jenë me një hormon, vetëm me estrogen, vetëm me progesteron, apo si kombinim i të dy hormoneve. Ku kam për qëllim mos zhvillimin e një shtazanie? Jenë mjetet kontraceptive të sigurta, në rast se substanca aktive në ato tableta është ajo që është e përshkuar në mënyrë adekuate. Pastaj kemi mjete kontraceptive jo hormonale, si që hinë prezervativët, spiralja, mënyra biologjike mbrojtjes nga një shtazanie pa planifikuar. Kemi vendosjen e implanteve e cila është mjetë kontraceptiv me hormone. Se cila vajzë e ri, cila planifikon të një planifikim familjar dhe mendon që koha ideale për ardhjën një fetusit është një periudhë caktuar tjetësaj, atëherë duhet të drejtohet te miku ginekolog që të marrë mënyrën më të mirë të sigurt të mjetit kontraceptiv që është i përshtatshëm për atë periudhë moshës së saj. Është e rëndësishme të theksohet se përdorimi prezervativ nga ana e mashkullit, përpos që na mbron nga një shtazanie pa planifikuar, na mbron edhe nga sëmundjet seksualisht transmisive. Deri në takimin tonë të radhës, nga unë doktorisha Merit, shëndet dhe gjithat të mira. Kujdes për shëndetin e juaj. Jemi tashmë në studio për të filluar bisedë me të ftuarin tim, pra të flasim për gjendrën tiroide dhe rëndësinë e saj për funksionimin e trupit dhe organizmit tonë. Përshëndetje, mirë se erdhe, doktor. Përshëndetje, është krahasitje mesin tuaj dhe pranë
shikuesve tuaj. Faleminderit shumë kënaqësi e madhe që jeni sot mendoa këtë temë bashkë me ne, mjaft interesante. Shohim çdo i dyti pothuajse ka probleme me gjendrën tiroide, a ka ankesa. Pse doktor, ky vrull nëse mund të themi me këtë problem? E vërtet që sëmundjet e gjendrës tiroide janë nga ana endokrinologjike shkaktari numër 2 sëmundjeve endokrinologjike. Mas shumë të kemi me diabet, pra sëmundje shoqëre, pas taj vijnë këta pacientët me sëmundjet e gjendrës tiroide. Arsyeja vërtet nuk dihet, mund të jenë virusat, mund të jetë COVID, mund të jetë ndryshimet klimatike, mund të jetë që nuk kanë diagnostikuar më parë, tash diagnostikuar më letë, është ngrit vetdia e popullatës për sëmundjet e gjendrës tiroide, që neve na vjen shumë mirë, dhe besoj që këto jenë disa nga arsyet pse kemi këtë një shtim mjaft të madh të pacientëve me sëmundjet e gjendrës tiroide. Cila është shumësi e gjendrës tiroide për organizmin tuan? Është një gjendër e vogël në formë flutre që ndodhet në pjesën përparme të qafës, po ajo e kontrollon gjithë metabolizmin. Çka është metabolizmi? Gjitha proceset kimike që kryen nëpër qeliza. Unë i them, ja shpjegu pacientëve që vinë te unë, më lehtë është pedalja e gazit të automjetit, të makinës. Do të thotë cakton shpejtësinë sa ku më ecni në automjet, sa ku më kryeni në funksion në qelizë. Po kur kemi mungesë të hormonëve gjendrës tiroide, gjithashtu më punon makadale. Edhe këta pacientë kanë kon lodhje, plokshti, shtim peshë, sepse nuk tretën të ushqimin, nuk tretën yndyrnat, përzgjumje, ramje flokëve, shtim peshë, kapslëks, zurt punojnë makadale, zemra punon makadale. Edhe harresa, edhe mendojnë makadale, disa i marrin edhe i keq kuptojnë, mendojnë se kanë probleme psiqike. Në vërtetë është probleme që çdo sem punon makadale. Për shkak të kur kemi prodhim tepër, kemi edhe raste matralla, kur kemi prodhim tepër çdo sem punon më shpejt në organizëm, edhe ata ankohen rrahet shpejta të zemrës, ne i thonë palpitacione, pra e ndin zemrën duke rrehë. Edhe tek ta kemi lodhje, sepse lodh kjo është shpejtësi e lodh organizëm. Te para patëm kapsulë të kjo të hiperprodhimi kemi barkësitë se zor punoj më shpejt. Edhe këtu kemi në ramje të peshës më pas. Po, ramje peshës humbin shumë shpejt pesh. Do thojmë rreth një muaj e dy i kemi humbë 8-10 kg ose më shumë. Ose çrregullime të tjera që jep kjo zonë është ndikon edhe në rritje të organizmit, ndikon edhe në shtazani. Kanë probleme gratë dhe me mbetje shtazani, shkakton infertilitet. Pas të këtojnë dy smujet më shpesht, atë gjondër, pas të e vinë njët, kanë mjaft njët, gjithë dhe 4 të agru, kanë njët në gjondër tiroide, të cilat nuk du të frigohen, pas është mjaft e shpesht dhe rral her këto njët, mund të vinë dhe i të smunja 4 më shpesht e gjondër tiroide, ose maj rralla është kancerë të gjondër tiroide, dhe jem shumë rral vinë nga këto në duse, por du të për cilën. Doktor, ju i përmendin disa për tyre, në faktikisht, po sa lloje kemi të gjendrës tiroide dhe ku ne faktikisht duhet dyshojmë që të shkojmë tek doktori? Pra, smunjet. Po. Pra, i kemi prodhimin e mangët, zvogluar, hipotiroza, prodhimin e tepërt, pasta i kemi noduset, njët, të cilët, dhe i kemi kanceret. E rallë ndojherë, edhe pesta, shumë rallë i kemi infekcionit e gjendrës tiroide, që për fatë mirë shumë të rallë, apo dhe zakonisht trajtojnë letë. Pra, nëse kemë këto problemet e shtimet pesh, umbjen pesh, rame flogve, ndrym disponimit, probleme me shtazani, pesh e paspjeg, shtimi, apo humbje e peshës e paspjeguar, nuk dita arsyja pse po vjen dhe kjo, atër është mirë të konsultohet me endokrinologun më të afërt, i bojnë njësa teste, zakon që në spitalë amerikanë më në 2 orëve e diagnostifikojmë problemet me gjendrën tiroide, me analiza, me ultrazot, gjitha kryen brenda rreth 2 orë. A janë të gjitha këto identifikime të problemeve përmes analizave? Përmes analizave dhe ultrazonit. Dhe ultrazonit. Janë edhe disa analiza shtesë, po disa ne fillojna me analizat bazë, dhe nëse ato na dalin keq, ose ultrazonit keq, atëherë shkojmë më tutje. Por nuk do t'i shpenzojmë pacientët pa nevojë të marrin gjithë analizat e gjendrës tiroide. Po i bëjmë disa analiza bazë, ato na tregojnë, na japin drejtim të vazhdojmë më tutje apo ndalemi aty. Pastaj kanceret, edhe në fund vinë kanceret, ato diagnostifikohen përmes analizave të gjakut dhe ultrazonit. Dhe nëse e kanë probleme gëlltitje me frymarrjes, domosdoshmë natën, ku bën ato nyjet për kancer, bën shtypje në gjendrën tiroide, sepse gjendra është rreth trahes, një gjypi i cili na mundson frymarrjen, dhe afërt i kalon ezofagu, ka përcall, ku kalon ushqimin, nëse kanë probleme këto, duhet të dyshojnë se kanë ai problem me gjendrën tiroide.
ose çonin më nxjesa dhe vren një gung që parasit një në zonë, është mirë të lajmëron me herë të endokrinologun. Disa të jashtëm dhe të mbrëmshëm. Po. Disa dallohen më herë, disa me vite nuk dallohen. Po. Nëse zbojmë analiza dhe kontrolla, cili është problemi që mund të na shkaktojë në shëndetin tonë të përgjithshëm nëse nuk e trajtojmë me kohë. Është nëse kemi mungesë do të flasim nëse kemi mungesë prodhimit, hipotiroza, apo si thonë popull, mungesë e jodit. Jodit. Atëre kemi rame të flokëve, plokështi, rame të vetëllave, shtim peshë, thotë ujë po pi po trashna. Kemi ndrym disponimit, nervozat pas pjegushme, edhe ta thonë, po bona nervoz, pa më folë kërkush. Kur zohë me erë bona nervoz, për zhumje, i merë zhumi mas dite, pa lodet ma dhe pa punu, kap slëku, kam probleme shtazani, nuk mesin shtazani, vënohet cikli, ose që regulohet cikli, dhe gjitha këto e problemet që mund të vinë, rregullimit të menduarit, mendojnë ma ka dalë, edhe njerëz mendojnë që nuk kanë probleme psikike, cira kur trajtohen me tableta, është kthehet gjitha kthehet në normalitet shumë shpejt, brenda një muaji dy kthehet në normalitet. Nëse të prodhimi i tepërt, i gjandrave, edhe këta kanë dhamë humbje të madhe të peshës, ramit flokëve, nuk i zënë gjumi, kanë barkësitje, e njën dhrarat e zemrës, kanë ankth, për shka të menduar e tepër, të shpejt, kanë fillon edhe ankthi të paracitet të këta. Është humbja e të mërshme e shpejt e peshës, 8-10 kg në mërëna një ose 2 muaj. Si të bëjmë në këto raste, doktor, si të trajtojmë? Da të trajtojmë. Si, me përmes medikamente. Zakonisht duhet të diagnostikohet pse ka arte hiperprodhimi. A është ndo një antitrup, a është ndo një nodus që përdhën teper, a është ndo një virus i cili vetë kalon pa terapi. Duhet të lajmërohet endokrinologu edhe ta gjejtë cila një pikturë tri shkaktarëve është. Ndojherë trajtohet vetëm me brufen, së është virale. Ndojherë me antibiotik dhe brufen, së është infekcion bakterial, është vetë vetë shërus, vëdhëm du t'i ndalim simptomat t'ja largojmë, nësë është në një nodus që përdojnë tepër, atyre vjen pyti jodi radioaktive ose operimi, dhe nësë është nga ti trupat që përdojnë tepër, atyre është me tableta, të rajtot një dhe në 2 vjetë, dhe zakonisht shërohet, nuk këthejt më smunja, zakonisht, po kemë rrasë që nga këthejt. Kur është puna tek heqja, do thot, tek kirurgia, doktor? Premja, kur do thot vjen deri te kirurgia? Te kirurgia gjithmonë kur dyshojmë te tumorët. Për shkak nëse kemi nodus, një nyje, sam çdo e katërta gru ka noduse, edhe nuk i hekim, nuk i operojmë të gjitha ato gratë, se kish pas problem shteti me sigurut gjitha ta kirurgjë, çdo të katërt në grumik me operu. Kështu që çka bojmë ne, i përcjellim ato noduset, nëse ato rritën shpejt, ndrojnë pamje, i bojmë njësa analiza një tumor marker, nëse dyshojmë shumë, kemi rritjet shpejt, atyre bojmë biopsin në një gjelpon thjesht, është e padhëmshme, mas 2-3 dite marim rezultatin. Nëse aty në biopsi kemi dyshime që është kancer, ose në nëherë, në derë me njëherë kancer, atyre vjen të operimi. Në operimi është e fundit. Gjeja e fundit. I kemi operimit shumë. Në pas operimit, du të qëndrujme terapi gjatë që tjetës? Pas operimit, në varsisht qka bujmë. Nëse heqim vetëm njërin lopë, nëse heqim të tërin? Nëse kemi vetëm në dusë që dyshojmë që është kancer, dhe heqim vetëm një lopë, dhe në adel që nuk është kancer, atër e i shojmë funksionin e zonës të rritë për mes analizeve. Ndojherë nuk ka nevoj të i marim tableta zëvëndësuset hormoneve. Sepse lopi, thamë, shumicën e rase, lobi tjetër e kompenzon edhe lobin tjetër dhe prodhon mjaft hormone gjanës tyroide, dhe sire s'kem nevoj të i kompenzojmë. Po ndër i herë nuk prodhon mjaftushëm dhe ne i kompenzojmë ato hormone në formë tabletave të voglat e silat kushtojnë shumë lirë, 2 euro, 2 euro gjysë, dikon është trajtime shumë i lirë. Dhe që gjithjetës du të jemi, që ka nëse harojmë një herë, se kur ta shkruan doktorit, dhe të mësë harojmë i pi, që do dhe të ke obligim? Të këto raste nuk paracen dhe një problem të mandë nëse harot. Por nëse harot një javë ditë resht, atëre mund të paracitën probleme. Por e ka një të mirë këtë gjonda që edhe me harohen e nuk duhet të stresome apo të athirë me mjekë qa buna harohat të api edhe herë. E për nesër edhe me vazhdu. Esëm do thotë pa? Esëm. Po varët për smundje, se kemë hiperprodhimi, jenë barë në tjerë. Se të kanë edhe efekte ansore. Ato zakonisht pje njëherë ose dyherë në ditë. Ndojherë në rastet të randa,
atë ronda ndojere 3 herë në ditë pin ato tableta, edhe ato e në të lira, varësisht pe gjendjes, edhe ato vinë duke zvogluar, ndërsa të mungesa e prodhimit të hormoneve, tu nuk kemi frenim prodhimit, tu duhet mi kompenzu ato hormone të cilat mungojnë, që nuk i prodhon gjandra mjaftushëm, atëherë ato zakonisht pinë mëngjes. Esull, unë i thom 45 minuta para kafës, para mëngjesit, para barnave tjerë, para disa marrën vitamina hekur, duhet, ndërsa mbas 4 mund të pinë ujë sa të dojnë, sa të etëshëm mund të pinë ujë. Ujë nuk na pengon, pasi që kë levotiroksina, kë hormoni që na e kompenzojme, japim të gatshëm, është bërë shumë egoist, nuk dhe në të përzijet me asë një barë tjetër, mas një shqe, mas kafe, sepse nuk bëhet përthithja në zorë nëse përzijet, dhe atër nuk e merë dozën, miligram, mikrogram të saktuar nga mjeku. Doktor, ashtë të vërtet që mund të kemi më pas probleme nyje, me trupin e përgjithsi, me eshtrat, nëse nuk konsumojmë dhe kalcium dhe suplimentet të tjera, do të duke janë bështetur terapis. Të hiperprodhimi, ose nëse japim dozë matë madhe si që duhet të hormoneve zëvendësuese, levotiroksinës, atëre e vërtet që ajo gjithë sen kryt më shpejt. Edhe kemi atë probleme eshtëna, kemi probleme nyje me humbjet peshës. Por, të smundet gjanës të rride, ushqimin gjithë mundu të jetë i shëndetshëm, si të gjithë smundje tjetër, ose edhe pas smundje, edhe për ditëshmëri, edhe pas një smundje duhet të jetë ushqimin shëndetshëm, aktivitet sportiv, mi ikë streset dhe të kemi një gjëmë sot mirë, minimum 6-7 orë në ditë. Mirë, me që jemi të ushimin e kemi përgatitur një intervist pra ndamas nga kjo jonë nësot për në dhënë disa ide se si fakt të i regulojmë hormonet tona për mes ushqimit, sa është i rëndësishëm kur ne kemi probleme gjendërën tiroide, qëfar janë të ndaluarët të konsumojmë shpesh, kam fjallën, është Blerina që është përkujdesur për këtë pjesë dhe rikëthemi në pjesën e dytë. Gjëndra tiroide lua një rol thelpsor në shënditin e njeriut, duke patur kështu shumë impact në funksionin e organizmit. E me që ndikimi saj është kaqetik për organizmin e njeriut, po e që me rëndësi është edhe regulimi hormoneve, tek personat me gjëndër tiroide. Hipotireoza është një gjendje kur kemi munges të prodhimit të hormoneve të gjëndrës tiroide. Hormonet e gjëndrës tiroide kanë veprim në të gjitha qelizat e organizmit tonë. Pra, hipotireoza është një sëmundje sistemike e cila i prek të gjitha organet dhe që mungesa e këtyre hormoneve shprehet me efekte të ndryshme në të gjithë organizmin tonë. Si regulohen hormonet tek personat me hipotireoz, me gjëndër tiroide? Këtu pra thamë kemi munges të hormoneve, atëherë këtu është terapia e endokrinologut me zëvendësim e hormon sintetik të hormoneve të cilat mire në mëngjes. Mirë po, edhe kemi edhe shumë, si të thëmi, procedura tjera, ndihmesa tjera për të reguluar nivelin e hormoneve. Këtu një rol të madhë kanë edhe ushqimet e ndryshmet të cilat ne i konsumojmë. Si që të regon mjekja dhurata në Sufi Halabaku, hipotireoza manifestohet në të gjitha sistemet e organeve të organizmit të njeriut, duke filluar nga lodhja, plokështia, depresioni, obeziteti, konstipacioni e shumë simptomatologi të tjera. Terapia e parë është nga endokrinologu, kur shkojmë një zavendësim të hormoneve, mirë po këtu një rol të madhë kemi edhe mjeku nutricionist. Përse? Këtu është metabolizmi i ngadalësuar, dhe me thonë, organizmi edhe në qëtësi më ngadal i djeg ato kalorit. Për këtë arsye edhe vjen dhej të këmbipesha dhe obeziteti. Një mënyrë indirekte ndikon për shembul edhe depresioni, sepse këta persona kur t'janë të lodhur, kur t'janë depresiv, ata shumicën e kohës e kalojnë në gjomë, ratë, janë të badisponumë, dhe me thonë, konsumojnë ushqim, edhe nuk i shpenzojnë ato kalori me aktivitetet e përditshme normale. Do me thonë, fillon bipesha edhe shumica përfundojnë në obezitet, me ajtje të ftyrës, me grumbullim të lëngjeve, në trup dhe kështu kemi gati si një çrregullim komplet. Si pas nutricionistës në Sufi Halabaku, ka edhe nga personat që vetëse me gjëndër tiroide përballen edhe me diabet e hipertension. Andaj plani ushqimor është dietë thelpsor.
plani ushqimor i cili përpilohet për këta persona, duhet të analizohet pacienti në përgjithësi. Do me thonë shumë është me rëndësi, mandej edhe puna e organeve të tretjes. Problemi kryesor i tyre është konstipacioni, apo në popull si që njihet kapslëku. Atëherë, ndoshta në fokusin e parë do të kemi regullimin e traktit gastrointestinal, e mandej të shkojmë me planet ushqimore të cilat do të ndihmojnë për humbjen e peshës. Pesha e tepërt apo dhe humbja e saj është edhe njën nga efektet e personave me gjendër tiroide. E kjo pjesë, sipas doktoreshës, nuk varet gjithherë vetëm nga endokrinologu, pasi sipas saj një numër shumë i madh i rasteve vjen edhe nga ginekologu e ortopedët. Kjo pasi personat në moshë më të shtyrë kanë pengesa me sistemin lokomotor. Kanë pengesë dhimbje të këmbëve, kanë pengesën e të ecur. Kështu që ata vinë e kërkojnë ndihmën këtu tek ne në qendrën tonë për humbje peshe, pasi që thamë jam vetë të indikuar nga specialistët e tjerë. Po, gjithmonë humbin peshë, do me thonë nëse i përmbahen planeve ushqimore. Më së pari shkon eliminimi i konstipacionit, mande i shkojmë fokusohemi në marjen e kalorive, ndoshta në rekomandimin e ndonjë aktivitetit të lehtë fizik, se gjithmonë nuk mundemi e pacientëve të rekomandojmë aktivitete ushtrime fizike, sepse si që thamë ata ndashta janë me lëndime trupore, janë me deficiencat ndryshme nga sistemi osteolokomotor. Pra, përpilohen planet ushqimore. Gjithmonë duhet të jemi me një shumë llojshmëri të ushqimeve, të jenë ushqimet të pasura me selen, me zinc, me hekur, sepse edhe këto mikronutrient, duke përfshirë mineralet, vitaminat dhe aminoacidet, kanë një rol shumë të madh në funksionin e mirëfillt të gjendrës tiroide. Në gjithë këtë pjesë janë edhe ushqime që për persona që përballen me gjendër tiroide nuk janë të lejuara, por ka edhe nga ato ushqime që për ta janë të lejuara. Eliminimi i atyre ushqimeve të cilat nuk i rekomandojmë ashtu në personat me hipotireoz, aty hynë ushqimet e familjes së lakrave, brokoli, lakrat e Brukselit, ndonjëherë spinaqi, soja e kështu me radhë. Pra ne gjithmonë i rekomandojmë në planet ushqimore ushqime të mirëfillta, të lloj-llojshme, mishrat, të gjitha mishrat, vezët, frutat e ndryshme, perimet e ndryshme, gjithmonë duke ja rekomanduar ato vendore të cilat janë ndoshta më të freskëta, por gjithmonë duke menduar edhe për një kosto më të lirë, sepse jo gjithherë mundemi të sigurojmë ato kur janë me një çmim shumë të lartë. Ndër gjitha këto, doktoresha tregon se viteve të fundit ka edhe më shumë vetëdijsim të njerëzve mbi stilin e jetesës apo edhe kujdesit në ushqyerje. Vetëdijsimi është shumë i madh, shumë i madh është kohëve të fundit, është si për humbje peshe, ndoshta për estetik, mirë po edhe për gjendrën tiroide. Unë lirisht mund të them se 20 apo 30% të klientëve të mi janë persona obez me hipotireoz të cilët dëshirojnë të humbasin peshë. Krejt në fund të intervistës, doktoresha e nutricionistja Dhurat Anasufi Halabaku ka dhe një sugjerim për përdorim sa më të shumë të produkteve vendase apo produkteve që u dihet origjina, si dhe jo të përpunuara, por këtu ajo flet edhe për rëndësinë e ujit në organizmin e njeriut. Është mirë që mos të jetojnë në këtë fazën e obezllëkut, sepse obeziteti është shkaktar edhe i shumë sëmundjeve tjera, duke filluar nga diabeti, niveli i lartë i yndyrave në gjak, hipotireozën që e cekëm këtu e kështu me radhë. Do me thonë të kemi një kujdes më të shtuar ndaj ushqimeve, të fokusohemi në ushqime vendore, ushqimeve të cilve ja dim origjinën, mos jenë të përpunuara ndoshta gjenetikisht, mos jenë me hormone. Këtu kisha dashur të ceki edhe sasinë e pirjes së ujit, apo lëngjeve pa sheqer, apo perimeve, frutave të cilat përmbajnë sasi të madhe të ujit, sepse tek humbja e peshës një faktor shumë i rëndësishëm është marrja e ujit. We'll be right back.
Po vazhdojmë të flasim për gjandrën tiroide, rëndësinë e këtij në organizmin tonë. Doktor, do të ndalem pak, a janë vetëm gratë, vajza, femrat e prekura dhe të rrezikuara apo janë edhe meshkuj dhe fëmijët? Pyetje shumë e vend. Shumica e smundjeve tiroide prek kryesisht gratë. Shumica raste është edhe trashëgume. Domthonë gratë gjithmonë kanë dikën familje. Genetike. Genetike, pse nuk e dim, po zakonisht i trashëgojnë këto smundje. Po kem shumë raste pa asni familjar që kanë probleme me gjantëritë i parasitët për herë të parë. Që nuk duhet të nisim e jasoj, e kam dikon familje, do të kem smundjen. Po. Edhe pse e kam dikon familje, do të thënë që gjithë do të trashëgojnë. Ose dikush të se kam asë kënd familje, do të kem probleme me gjantër, nuk do të shkojnë kontrolat, t'i bëjnë analizat, ose edhe pse i ka simptomat, se kam dikon familje, nuk do të shkojnë. Pra nëse i kanë këto simptoma, pa marë parasysh, a kanë dikën familje, duhet të bëtë egzaminimi i funksionit të gjëndës tiroide. Pastaj, djemë prekën shumë rallë, zikur në i kemi 5 djemë në 100 femra, shumë marë pak prekën djemë se femra. A është reagimi njëtë edhe të këtë i tyre? O, trajtimi, simptomet është janë të njëtë. Përveç të qërgullimit e ciklit shtazanis, për të tjerat janë të tjerat janë, simptomet janë të njëta, si të moshkuj, si të femër. Kemë shumë në familje, dikush nona, ose e ka probleme me gjantëritë, të gjithë fëmijët e saj, pa marë parasysh gjinit, kanë probleme. Edhe pse ndodhë shumë rallë, po ndodhë që gjithë fëmijët, po zakonisht, vajzat e trashëgojnë, zakonisht. Kur flasim për infertilitetin, doktor, në çfarë duhet kemi kujdes gratë kur e shohin që kanë kaluar disa vite dhe nuk ngelen shtazan? Cilat janë dashka protokollet që duhet ndjekur? Kjo të infertilitet është një punë ekipore. Këtu përfshin endokrinologu dhe kryesisht ginekologu. Ka dhe mjek tjerë, po këta dy janë kryesor. Nëse një femër ka probleme me ciklin, qërgullim me ciklit, zakonisht probleme hormonale. Pra në gjithmon i testojmë hormonet, një pëtër është edhe hormonet gjëndës tiroide, janë 5-6 hormonet tjera, e shikojmë ushqimin, si ushqiet, në mënë e pësejnë e endokrinolog, gjithmonë edhe ushqimin ndikon në infertilitet, zakonisht të lanxet, pjenet e zetike, përna ndikojnë shumë, sheqernat përzisi, përna ndikojnë shumë, por nëse nuk gjem anën hormonale, atere këshirim anën ginekologike, në i problem, në infekcion, edhe infektimet mund të shkaktojnë probleme me infertilitet, pas taj shikojmë edhe bashkëshortin, 55% është faj, shojmë me mos ka dhe probleme hormonale dhe bashkëshorti, duke është pa një spermogram të thjeshtë. Spermogrami në sëqaron shumë let është problemi edhe të bashkëshorti. Nëse kemi probleme me spermogram, atëre vjenë këtu pyti, vëtëm endokrinologu, po vjenë edhe urologu, se mund të qenë edhe probleme të testisëve, rrugëve spermatike, venoze. Pra është një ekip, ndolë që dule edhe urologu, tre mjekë. Ma në është anë psikologikë, ndoj edhe psikologu duhet të bashkë. Ose presioni shoqëror në shtashtë e më shumë që ne bënë. Pra, është një pun ekipore ku qërgullimet hormonale vinë të parat, përshimi, pas të vinë edhe problemet infektive, së mbyllja të tubit, qërgullimet e formës e mitrës, polipët në mitrë, ka shumë arsye. Pra, nuk duhet të dorëzojmë se kanë infertilitet. Po, duhet të amarin grata, po, qiftet të amarin qetë, të mos fajsot, vëtëm njëri bashkërt, që të mund duhet të këshillon dhe trajton të dytë në njëtën kohë. Në të njëtën kohë. Doktor, a ko ando një rëzek nëse ne nuk i trajtoj me kohë, nuk i zoj me kohë problemin e gjandrës tiroide? Se përflasim edhe për kancerët këtu. Po, e vërtet. Kancerët gjandrës tiroide zakonisht jenë të mirë. Jenë të trajtushme. Jenë të trajtushme. Shumica të tëre. Kam prognozë të mirë, të të shumica. E kemë 4 lojtë kancerëve gjëndës tiroide. Dytë partë, po papilare, folklore është shumë të mirë. Në mbjetes, atyre është bëjë 95%, bëjë 99% mbjetojnë 5 vjeqarën. Kërë mbjetojnë 5 vjeqarën... Kalon edhe reziku, nësa ato 5 vjeqë si duket janë... Zakonisht, kalon edhe reziku. Kemë pacientë në masë 20-30 vjeqë që në vinë kontrol, janë shumë mirë, po vinë kontrolët e regull ta, mësë është këthuj pahiri, mi pa sa duhet mi kompenzu hormonet e gjëndës tiroide. Nërsa, këj medullari është pak maj rëzikshëm, se jep edhe metastaza ma shumë, është pak maj rëzikshëm, nërsa anë plastiku, i forma e katët për fatë mirë dhe maj rralë, dhe zakonisht parasit moshat ma të vjetra, bi moshën 67 vjeqare, ata zakonisht nuk kanë
prognozët mirë jetojnë deri diku maksimumi 6 muaj, po për fat mirë është shumë i rrallë. Unë për vete një ose dy i kenë pasur gjithë karrierën time, për fat mirë janë shumë të rrallë. Dhe këta dy të partë, që tham që janë shumë të mirë, këta zakonisht trajtohen vetëm me operim, heke gjithë gjandrave, një limfatike nëse janë të prekur, dhe marja e jodit radioaktiv. Të du të aseki pësë është rëndësish marja e jodit radioaktiv, sepse... Atër ka dhe pak mënyrën si mirët, e dim që të ne e ndë nuk kemi këtë shërben, du të në rajon të bëjmë një gjithë. Po, du të bëjmë në Tiran, ose në Shkup, edhe pëse Spitali Amerikan është afer hapjes mjekësis nukleare, që shpresojmë shumë shpejt do të ofrojmë edhe marjen e jodit radioaktiv. Ashtu i kam informatat, do t'i lajmërojmë. Do t'i lajmërojmë pacientat edhe me ko, që mështë kënë nevoj të shkojnë në Tiran apo në Shkup. Pse është i rëndësishëm jodit radioaktiv, është sepse gjandra prodhën hormonet për mes jodit. Pa jod nuk mund t'i prodhën hormonet. Dhe ku t'i japin jodit radioaktiv, aje shfrytëzon ato si lanë të parë. Jodit radioaktiv është i helmushëm. Edhe nëse ka japë në një metastazë, ka met në një qeliz, ose e ndë i të i djenë i pa hekur nga kirurgu, atëra i jodit e krynë punën e vetë dhe shkatron edhe ato. Për këtë arsye, operimi me jodit radioaktiv, thuje se që në binatë në 9% rasteve, janë të shëruar. Sa doza duhet të mirën, dhe si është në formë të langot, të pilulave? Në formë kapsul është jodit radioaktiv, dhe këta pacientë zakonisht nuk ka nevoj për kemoterapi, përveç nëse na rikthehet, prap tentoj me jodit radioaktiv, nëse jep metastaza, nuk ndikon më jodit, atyre fillojna me kemoterapi, nuk më pas një rast. Në gjitha të rastet i tash kemi trajtu. Kemi të diskutu nëse? Po, nëse, ndodhë, vetëm me operim dhe jodit radioaktiv, bile shpryzoj rastet, si përdojnë se këta pacientë që janë me kancer, ti përshëndes të pacientë që janë, dhe të mos të frigohen, dhe vetëm ti përmban këshillave. Edhe me këto, na i konsiderim pëthuajse të shëruar. Po gjithmonë, duhet ti përcjellim, njerë në 6 muaj, njerë në vit, të supaku ti përcjellim këta pacientë. Dojherë shumë rol mund të rikthehet smundja dhe e trajtojmë për sëri njëjtë. Doktor, e thamë edhe më herë që është rritur numri, kështu si duket tashmë analizat e gjandrës janë bërë rutinë, si kurse ta bëjmë një CRP apo në gjajshëm, një hemogram. A jenë ashtë të rëndësishme për organizmin tona, duhet i bëjmë edhe nëse nuk kemi ndonje, se mund me vones të avërim problemin. Shumë është të rëndësishme, si në mos të fmitë, po sa linduret. Gati gjdo me sen që flitën për gjandë të rritë, bëj një thire shtetit që ta bëj të obligushme bërin e TSH-s një hormon, e din këta që kam probleme me gjandë të rritë, e cili kushtan 4-5 €, i bo privat në shtetin nëse e bërë me shumit, besoj edhe ma lirë, sepse në përëndim, në Turqi ku këmë qenë specializim, gjdo posarlinë i botë kjo, e në spital amerikanë gjdo fëmis i botë kjo hormon. Pas që nëse ka munges të hormonit, mund të vinë dhejtë e dëmët e pariparushme të trurit të fëmije, do të metë me të metë a mendore gjithë jetën. Nëse zbulohet sa është i posarlinë, dhe fillon trajtimi, a i fëmi nuk do të ketë probleme me zhvillimin mental, o zhvillimin e trurit. Pra kemi jaftë rastet cilët ishin trajtu, në fillim nuk ishin pas më probleme kur me zhvillimin mendore. Ndësa të rritët, nëse kanë lodhje pas pjegushme, kur i bënë analizat tjera, pse më stafusin, bërëm këtë analizën TSH, i thojmë, ose TSH. Ajo në jep është i screening, në i thojmë, i këqyra, a ka probleme ose s'ka? Në adela e probleme, më ndi vazhdoj me analizat tjera. E kësha fut në screening të përgjithshëm, kur i bënë një CRP hemogram, njërë në 6 muaj, pëse më stabojmë edhe një të shëtë që 4-5 €? Njërë 6 muaj, doktor, edhe për këto që operohen, është mjaftu shumë njëherë në 6 muaj me pa nëse ka ndryshime? Kancer po mënën? Për analizat. Për kancer? Njërë 6 muaj? Jo, përgjithshme edhe që operohen. Përgjithshme, zakonisht, fillimi është ma i shpesht. Buhë gjithdo 6-8 javë. Të unë, pacientën masi që të gjemë dozën e sakt, zakonisht nuk i thëmë ma shpesht se njërë 6 muaj marë. Mi pa, nëse janë me noduse, duhet me bo dhe ultrazoni gjithdo 6 muaj. Nëse s'ka noduse, janë vëtëm me hipotireoz thjesht, me morbus Hashimoto, atyre ultrazoni bojnë vëtëm njëherë në vjetë, nuk ka nevoj. Ma shpesh, është hargjim, i pa nevoj shemi i gjepit pacientit. A nëse janë me noduse, gjithmon njëherë në 6 muaj, bëtë edhe ultrazoni. Do, këdim që është ima mjaftë gjërë dhe rëndësishme, jemi gati në fund, do daja vetëm të abën një ndërlidhje me së mundjet kardiovaskulare dhe gjandrën tiroide, cilat janë këto dhe qëfar në tikon dhe zemrën tonë, nëse kemi problemet të tila. Thamë, nëse kemi munges të prodhimit, zvoglim prodhimit gjandrës tiroide, edhe zemrën për në më ka dale,
edhe ajo lodhe zemrën. Ndonjëherë kim raste, kemi grumbullim të lëngut rreth zemrës, e cila e mundon, e mundon zemrën. Kështu që ndikon edhe mos prodhimi i mjaftueshëm ndikon në punën e zemrës. Nëse kemi prodhim tepër, e shpejton tepër punën e zemrës. Do të kemi traumat e zemrës mbi 100. A duhet brengosemi se kryesisht na ka panik? E lodh zemrën, nëse nuk trajtohet, nëse vazhdo me muaj, me vite, ai e rrezikon zemrën, e rrezikon edhe jetën. Por nëse ka këto simptome, edhe tash është ngrit vetdia, edhe mjekët kardiolog nëse ka e shohin se ka një rrahje të shpejtë zemrës të paspigueshme, ata edhe kardiolog tash i kërkojnë që rekomandojnë të bëjnë analiza hormoneve të zëndrës tiroide. Kështu që zëndra tiroide ndikon çdo organ të organizmit, trupit tonë. Mirë, jemi krejt në fund, me çfarë do ta përfundoje, doktor? Cila është porosia? Porosia ime, për ata që nuk kanë probleme me zëndrën tiroide, të mendojnë për këto simptome që thamë lodhje, ndrame, flokë, shtim peshë, humbje peshe, të paspjegush, me infertilitet që kanë probleme shtazani, ta testojnë zëndrën tiroide. Ndërsa këta që kanë probleme tashmë me zëndrën tiroide, të mos frikohen vetëm të zbatojnë këshillat e endokrinologut të tyre. E ta trajtojnë, në mënyrën më të mira. Faleminderit për kohën që ndoat, këshillat dhe gjithë këto pyetje që u përgjigjem. Ishte kënaqësi të jap sa do pak ndihmë të ndjekësit tuaj. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, ju ftoj të jeni edhe më tutje me Klan Kosova, ne këtu po përfundojmë për të takuar sërish nesër me një edicion po kaq të rëndësishëm. Mirupafshim.